Ujin e kem, po që kua që të një konë me që ato bëdet me lanë kështë ndihë më nëzhe më pastru. Me grumë për do të kanë edhe me netë edhe qubut, veç me kqyrë që adjove me ruse, rrezik ballë. Nesër, mos nesër, më më qitë e në, zdi korrivës, me nejtë sa kartë. Ai tu të rritë fëmija, ku pe sheh pa shpi, bëtë shtirë. Me Zoti na nimoft, kush ka naj sen me na nimue, pa naj shpi për qatë djalë. Veç ta bëj kolbin tem, ta bëj kolbin tem, shpin tem. Kushtet e jetesës është shumë shtirë. Shpia është në të nanë të qame, gjysa e qeremidëve që ka nisë me ra prej naltit, po e në frymën të nanë, kemi rrezik dera kryesore nuk mshelet hiq, e kanë thy. Shpia është me llëmparia, është hërë dhe kërë të brenu, e mërzue, jemi rrezik edhe me nejtë. Ky i zoti i shpisë na ka lënë për një kë, e kam kushëri, herë dhe kërë dhe ky ka thonë që ku me këshy më rëzue. Nesër, mos nesër, më më qitë e në zdi korrivës, me nejtë sa kartë. Shumë, bili me grumë për do të kanë edhe me nejtë edhe qubut, veç me kqyrë që adjove me ruse, rrezik ballë. Jo, edhe me ata të shpisë që më konë, u dëp me dobël. Nuk po kom kom ja majt. Nesër, mos nesër, ki më më thonë del, nuk di ku prej. Veç du me marrë qitë grup që djorë edhe me nejt. Në sa ka këtë, këm, s'kam ku rri. Po nej, qështu ko po, kush po më thishtu ka pak punë, për jo fort rëndë, se nuk mëj me punu shumë rëndë, se që e kom pas një aksident. Kur im kanë i vogël, nuk mina për qenë, më ka thonë doktori që nuk më me punu, e. Po qështu Ka pak punë më i bëj, pa edhe aty kur pi ma nuk po më dolin kur gjë, se këtë po do të më thonë tomël për djallin, jo pampers, jo kur gjë, për mu e për gu kur gjë s'po më jet. Veç për qatë djallë, po më në më më smelon për bele unë të s'kur gjë. A ka ardhur dikush mi ofru ndihmë ose diçka? Dhe që tash, ju, po qështu naj shok i jemi, e naj sen mi jep, shembull, ka pak pare, jo diçka, dhe më bili për që djallë, se sa për vete, apet, Na të mëdhaj, di që e shtyjmë, po qaj djallë, bile po në hadhimet, se shumë shtirë është. Bile këna që dy tre herë dhe të mirë, kësë shpia e mëshme, marri manga, më kaftë bil, doktori tha, a jetën e tha dikon mirë, në i sen, thash, ty be, kem një shpi që të plënë, s'po kem as me që me fshi, pa rrymë, pa kurgjë. Do me thonë ju rrymë nuk keni pas asnjëherë? Në asnjëherë, pej, asnjëherë. Ka i, i zoti shpi që kon ka pas këgja bërq, unë nuk mëj me pague. E që shpia del në pa rrymë? Kur gjë, që është me dëqira, me një dritë, na ka ble një djallë, që ka shpe e madhe, po do të me ne që është në terë. E që sa ju jeni ju në këtë shpi? Jem që gati 2 muj. Po, të kallëzova por që erdhe kërdaj, i zoti shpis mund me ardhë, ka thonë ku me prish kej këtë shpije. Sot e ka shku në me nej shtëve, se vëtë ti. Unë veç kisha dasht, dikush që bën ramet, beli që atri që ti fëmijë që e kam, me bo diçka një mundësi veç sa me mujtë. Beli veç me shti djallin dikon që mos me rrugë logë, as kërgjë, as më mos mu, se Shumë shtirë. As nuk ka ujë, ujin e kem për që kua që të një konë me që ato bëdet me lanë kështë ndihë më nëzhe më pastru. Shumë keq, jena pa rrymë, jena, ai na ka lanë kushërini i burrit që të shpi, për sa kohë, nesër mas nesër të të shëna, bërë shtirë, të të rritë fëmija, pa po, pa shpi, mes një nanë në qështu, për shtirë, pa rrymë, e ka ble burri. Bu, shoki i burrit një dritë, me qa dritë, me qira, po shtirë. Veç kush ka se vallë me na nimue, veç me pas djalin një kolë në shpi. Të të sen nuk po du. Bo shtirë osht me jetu pa shpi e pa sen. Ai tu të rritë fëmija, ku pe e sheh pa shpi, Bëhet shtirë, veç Zoti na nimoft. Kush ka rahmet, kush ka naj sen me na nimue, pa naj shpi për qatë djalë. Veç ta bëj kolbin tem, ta bëj kolbin tem, shpin tem.